unë mund të fotografoj vetë jetën sa hapem mbyllësit. Të shkarkoj gjithë universin në një çast. Unë jetoj lirë. Kjo është jeta ime. E ajo, merë fuqi me Samsung Galaxy S5 dhe Vodafone. Përjetoni shpejtësinë e lartë të internetit 3G të Vodafone me 12 GB internet 3G bonus për një vit. Samsung Galaxy S5 me ofertën më të mirë, vetëm në dyqanet Vodafone. Vodafone, power to you. Të gjithëve, mirëmbrëma publik që unë kam tëftuar në studio, familjarë të personave të humbur, të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Unë juftoj të na ndiqni në këtë transmetim të drejtë për së drejti në valjet e televizionit publik shqiptar. Do të jemi sonte pra në valjet satelitore toksore së bashku në këtë transmetim në kërkim të fatit të personave të humbur dhe të zhdukur. Por jo vetëm, sonte do t'ju japim informacione të dhëna do të ngelemi pra në histori të cilat ne kemi publikuar dhe nga java e kaluar, prandaj ju ftoj të qëndroni me ne këtë mbrëmje duke na ndihmuar me informacione, me sugjerimet tuaja. Me ne mund të kontaktoni në numrat tan të telefonit, si çdo të mërkur. Numrat tan janë të afishuar në ekranin tuaj dhe gjatë gjithë javës rresht ju mund të telefononi në këto numra telefoni dhe mund të jepni informacionet tuaja, mund të bëheni pjesë pra emisionit ton duke ndihmuar vullnetarisht pra në kërkimin e fatit të këtyre njerëzve të cilët janë larguar pa lënë adresë, por në dispozicionin tuaj është dhe numri celular, në të mund të jepni informacionin vetëm nëpërmjet mesazhit. Nuk mund të telefononi në këtë numër, por vetëm mund të dërgoni informacionin tuaj me SMS, i cili ka vlerën një mesazhi të thjeshtë, pra nuk ju kushton. Si çdo herë në dispozicionin tuaj është dhe faqja jonë zyrtare www.njerëzthumbur.al. Në të mund të klikoni, mund të dërgoni informacionet tuaj, mund të denoncioni raste të reja nëpërmjet postës tonë elektronike, mund të bëheni pjesë vullnetare emisionit tonë, si dhe në dispozicionin tuaj është dhe faqja jonë zyrtare në Facebook Njerëz të Humbur. Në të mund të kontaktoni këtë mbrëmje me grupin e stafit të emisionit Njerëz të Humbur, mund të jepni sugjerimet tuaja. Dhe këtu duat falenderoj të gjitha ta të cilët janë aktiv në faqen ton zyrtare Njerëz të Humbur dhe që kanë dhënë të dhëna informacione gjatë emisionit, por dhe gjatë gjithë javës. Të nderuar miq, do të jemi sonte së bashku, pra do të kemi shumë raste për të publikuar. Koha është e shkurtër, gjithsesi ne do të mundohemi që të publikojmë raste, të japim informacionet që ne kemi grumbulluar dhe për raste të cilat i kemi transmetuar dhe nga java e kaluar. Gjithsesi do t'ju tregojmë edhe histori të reja për cilën kemi nevojë për ndihmesën dhe për vëmendjen tuaj. Do të nisim dhe këtë të mërkurë, le të bashkohemi të gjithë, të nderuar miq, shqiptar kudo që ndodheni, ju nëpërmjet informacionit dhe ne nëpërmjet kërkimeve tona dhe le t'i kthejmë këta njerëz në familje. Fillojmë me një grup pasaportash televizive, edhe njëherë shpresoj për çdo person që ju do të njihni. Ndoshta keni dëgjuar diçka për fatin e tyre, për çdo person që ju kujton diçka për anë të dhënat, fotografia e tij, mos nguroni por telefononi më njëherë në adresën e emisionit ton. Ndjekim një blok pasaportash televizive dhe kthehemi më njëherë në studio. Thank you.
Jemi kthyer në studio, pra këto ishin 20 raste pasaportash, persona të cilët kanë humbur kontaktet me të dashurit e tyre, me familjarët e tyre dhe për ta rezultojnë të humbur. Të gjitha këto raste janë denoncuar edhe pranë organeve kompetente të policisë. Këta persona rezultojnë të humbur, të zhdukur dhe prandaj unë sonte vazhdimisht do të dërgoj lutjet e të gjithë ju, nëse e keni parë diku, nëse keni të dhëna dhe informacione për ta, mos nguroni, por kontaktoni me misionin ton. Të ndëruar miq, do të fillojmë pa humbur kohë, do të vazhdojmë, siç e thash sot do të publikojmë shumë raste, shumë histori. Në këtë moment do të kalojmë në një rast të cilin ne kemi publikuar edhe pra 5 javë më parë. Gjithsesi, sonte do të kalojmë edhe një herë tek historia e Faik Rapos dhe Ylli Malaj. Me ne në studio ndodhen motrat e Faik Rapos, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Faiku pra është larguar së bashku me Ylli Malaj. Ndërkohë që unë do doja pak të ngeleshim tek edhe tek historia e Ylli Malajt, sepse të dy këta djem bashkarisht janë larguar, janë aratisur pra nga Shqipëria vite më parë, por për të gjithë ju që dëshironi të rikujtojmë edhe njëherë kush është Ylli Malaj dhe çfarë ka ndodhur me të, do doja të ndiqnim një insert investigativ të cilën ne kemi ndërtuar mbi disa dëshmi, mbi disa të dhëna, të cilat kanë ardhur në adresën e emisionit ton. Për fatin e Ylli Malajt, duke shpresuar se ndoshta ne gjejmë gjurmët e Yllit, mendojmë se ndoshta ai mund të na tregojë nëse është gjallë, nëse jemi duke kërkuar sonde mes të gjallëve, do të na tregojë se çfarë ka ndodhur edhe me Faik Rapon. Do të kthehemi më vonë edhe tek historia e Faik Rapos, por doja sonte të ngeleshim pak tek kronika investigative që ne kemi ndërtuar për Ylli Malaj. Pikërisht vite më parë, kur në adresë të emisionit ton, erdhën shumë të dhëna dhe informacione. Është një insert i marrë nga arshiva emisionit Njërës të Humbur, do doja të ndiqnim këtë insert dhe kthehemi më njëherë në studio. Kërkimet e stafit e emisionit Njërës të Humbur, për 59 vjeçarin nga Tepelena i humbur që prej vitit 1971, nuk kreshtën për asnjë moment të vetëm gjatë gjithë kësaj jave. Historia 37 vjeçari që preku zermat e të gjithëve, bën që shumë shqiptar nga të gjitha anët të ofronin ndihmën e tyre për të zbuluar të vërtetën mbi fatin e Ylli Malaj. Se si do t'i thoja që kanë ardhur informacione të shumta gjatë natës së sotme për Ylli Malaj, gjithmonë bëhet fjalë për në Kanada. Në Kanada, na çojnë drejt Kanadas. Viti 2005, informacionet e pare na drejtuan për një vendodhje të mundshme të Ylli Malaj për në shtetin e lend, duke na kthyer kohën pas për të na kujtuar dhe njëherë pasionin e ti, pikturën. Më fali Shqipë, fa Shqiptarje, fa Rajata, kam kota që kam ikur nga Shqipërian tamu. Për të funde ka parë në Marusi, në Greqi, në Marusi, afër stacionit treni. Afër një kishë, aty që është të rrugicat Marusi, ku bërë Panajiri, ku bërë ato gjërgër, magazinat. Aty, më thara, është se piktura, më thaj që i bënd të vetë pikturat. A e pyta. Kaq, nuk s'pa fora shumë, më dhe thënë, ndenja pak aty. E, më thaj që ka ikë, më thaj që i vogën nga Shqipëria, më thaj, kam kohë. Po prindit, sa shumë sa nuk i kam, sa këshin një asetisë, sa këshu dy prindit grekë, sa da një kam debra, ta sa kam në shpinë. Në qëfar moshe ishte lërguar nga Shqipëria, e përcaktoj? Nuk më vajmë në mirë, po më duke se po e di 20-19. 20-19 vjetë dhe më pas ishte adoptuar nga një qitë grekë? E, ashtu, më sa, më sa më sa. Aha. Po atër të 55 vjeqë, flokët ishin zbardhë në fransë, në fakt. Zbardhë dhe kishe. Se ti ka një fërë në ata. Nuk e shumë një gjatë, një shumë nuk jetë një 7 vjetë, në më shkurtë në nuk jetë, se mba në një gjatësim. Ekziston edhe një pistë tjetër. Vetë sigurimi i shtetit mund ta ketë ndihmuar për të kaluar në një shtet tjetër. Një lloj sistemi ky, i cili përzihte ata persona që kishin aftësi të veçanta. Ylli ishte gati për një hap të tillë për shkak të persekucionit që kishte familja e tij. Viti 2008. Aty e threshin ke, po përmbemër se di. Edhe veç që më tha që është shumë vite ka, ta ki nuk fol me familje, s'ka familje. Edhe këtë person, me agentin, këna për tashmi në për restorante, edhe më zikë, edhe vi kja e i folke a gjemi, i folke a ti, unë i pata i tërstash, ku shukje?
aja bori tha është i Shqipërisë, që 30 disa vite tha sfolaj me familje, po edhe nuk e zgat për parasy, nuk pyta për parasy e mo me tash. Edhe është i pamartum. Edhe aji kështu me shqiptarë, po është shko ullët gjdo ku shko na për kafe, ku janë shqiptarët, ullët të adë të shka qëmë. Dhe vike gjdo që tunë edhe prejnë, ka atje e takoshat, se shko shatë, se ma i restorant të mbyllën, që 2 vjetë. Shumë shqiptarë të Kanadas reaguan me njerë pas prezantimit të fotografisë, duke dëshmuar për një person të gjashëm i Limale. Por a janë këto fakte të vërteta? Në furinë e verifikimeve, më në fund hapet një dritë dhe mbi fatin e tij. Pra të nderuar miq, cila është ajo dritë që hapet mbi fatin e tij? Në fakt, në emisionin ton mbritën disa telefonata dhe shumë shqiptarë të cilët kanë marrë dhe kanë thënë se në një aktivitet që ka ndodhur në vitin 1997 në Gjenevë të Zvicrës, me rastin e vendosjes së përmendores heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ishin mbledhur shumë shqiptarë të tjerë dhe midis tyre telefonatat thonë se mund të ketë qenë dhe Ylli Malaj. Në fakt, organizatori gjithë kësaj pra ceremonie ka qenë zoti profesor Astrid Leka, të cilin unë e falenderoj sepse ne sonte e kemi të ftuar në studio, ai ka ardhur me dëshirën e tij. Mirëmbrëma zoti Astrid, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Kënaqësi që ju kemi sonte mes nesh, si një atë dhetar i cili ka bërë vërtet për Shqiprin, dhe unë në përpara se të shkonim tek historia e Gjenevës, unë do doja të na flisnit pak për veten tuaj dhe për veprimtarin tuaj, që keni bërë vitet e tëra për kombin shqiptar. Njerë, ju falenderoj që më ftuat këtu, dhe pra juaj dhe gjithë kjo emision është humanitar, edhe i mirë pritur, edhe të gjithë janë t'interesuar t'i ndimojnë. Për t'ja u konkretizuar këtë gje, ju them vetëm kaqë. Një natë telefonojnë njerës nga disa shtete, jo vetëm të Evropës, po edhe jashtë Evropës. Edhe deri në 12 natës, duke ditur që 12-a nuk është në një orë e bukur për telefonuar për jo shqetësime. O si do qoftë, kur mora vesh se përse bërë një telefonin, nuk më erdi gjë, thash, të shkretët, jam përpjeku, duan të zbulojnë diçka të mirë. Ishte rasti, unë njojta për herë të parë me këtë emër, Ylli Malaj, që si pas jush, si pas familjarëve, rezultoj i zhdukur. E vërteta është se ju më kërkuat për jetën time, po me që të hy nga Ylli Malaj për të hy në jetën time, që është shumë e gjatë, jetë aktive e gjatë, e plot telashe, rezikje, vështirësira, e cila është konkretizuar në një libër që kanë bërë, dashi, Kopi Kyçiku Akademik, ka bërë një libër. Miki emisionit tonë, gjithashtu edhe zoti Kopi. 300 faqe këtu, ka ardhur, është interesuar, se e pas i rast interesant, dhe pas një shpërbim pa gjëfare, vetë, me këmbullje, e këj libër u promovua në Akademinë e Shkencave, po me propozimin e Ardian Marashi të Institutit të Albanologjisë, bëjmë punë e bukur promovimi. Ky është një nga shkaqet për të cilët erdha unë këtu dhe që më gjetët e më prut në këtë emision. Por është edhe një shkak tjetër, është se nesër në varezat në Qëmë Prokop, ma tanë kishës, janë barezat e britanikëve, që i kanë dhe njetën për shqirimin e Evropës në atë kuadrë të Shqipërisë. Më kanë ftuar atje, vi në cilësine zëvëndës presidentit të Konfederatës Evropianëve të Veteranëve për të bërë një kuror personalisht atje edhe për të nderuar këta njerës që dhanë njetën për lirin, për shqirimin e Shqipërisë. Pa pasi se ndo njerë i thot që do ham bare, do ham kështuaj, nga kanë dëmtuar Britanikë, nuk futem në atë, edhe pse shkruaj, unë kam shkruar në artikull, edhe kam thënë vlera e aleatëve Britanikë gjatë luftës së dytë botërore. Me që hyra këtu, e vërteta është se kam tepruar i vetë njerë i gjallë që ka shoqëruar si atashe pranë misione britanike, kam zëvëndësuar Kosovë Tashkën me porositë e Mërhoxhe në Kospio, ata ishin që i drejtonin në atë kohë,
e më dhanë dhe porosit për të shoqëruar këto misione. Ma besuan. Hocirat në shoqëruan, po atje mësova shumë gjëra nga britanikët. E mësova edhe në një hile të asaj kohë, se një nga porosit sot zbulohen gjëra, e bubu 70 vjetë. Ishte kjo. Kur të vi Abas Kupi nga Kroj Kuq për të dalë në Labinot, për të prishu, se do prishesh mukja, ti tamo, do t'i marrësh britanikët, majorin Nil, i do t'a fusish në pyll, duke thënë që këta e milicë fashist edhe ka rrezik të arrestojnë misionin britanik. E thënë drejtë, nuk më pëlqeu, kjo më dukë si që e pabesi, po se të përzukuzohet, thëja pabesi për të hekjen atë kohë me atë pasionin që kishim, po ishte në të vërtet, se Abas Kupi ishte antar i shtabit përgjithshëm, ishte antar i këshillit përgjithshëm, ishte luftëtar i 7 prillit, dhe unë e njifësha personalisht prej Petritit, djalit vet, që ishte i luftëtar, pavarësisht se si e trajtoj njëra ose tjeta palë politike. Këto, pra, me misionë britanike, misionë e parë, dhe në misionë e dytë, shkova të baba Faja Martaneshi për t'i quar të kë në dibër të madhë të Agjileshi. Kjo është një nga arsyet që në të moshë që shkoj dherit 90 vjeqe, po shkoj avash-avash të shi, të vi të mbyllë dhe atë jetën aktive për të mirën e kombi tonë, që ofte dhe duke bërë në i kritik të vogën që ndokujt nuk i pëlqen, po duke të një gjithmon të përfetën që e hatën. Ju momentalisht ku jetoni? Unë jetoj një Gjenevë prej 24 vjetës më bushtë të shi në maj. E vërteta është se isha luftëtar gjatë luftës dytë botërore, kam luftuar mirë, thonë ata që, ta shikan për shkrimi, një specialisti mirë shqiptar, shefi katedrës historisë të akademisë të dikurshme dhe të akademisë së periudës së demokracisë, edhe kryetari shoqatës historianë dhe ushtarak i njohu në botë, ku do më kanë thënë, ky Shahin Leka, specialisti mirë i përgatitur, ka bërë një studim për jetën time, për luftën time, dhe në atë studim në falenderoj dhe shumë njerëz e kam falenderoj, dhe atje jashtë është përkryer ky studimi, po nuk është botuar akoma, kënaqen që në Shqipëri pas kanë zbuluar që aksionet e bëra gjatë asaj periudhe nga grupi ynë ishin jo vetëm të rangut kombëtar, thot Shahin Leka, po janë të rangut evropian dhe më gjerë. Kjo është një kënaqësi për mua dhe erdha, e falenderova atë, erdha në atë, do të vi nesër atje, do bëja atë që. Dhe kjo është historia. Ju jetoni pra prej shumë vitesh në Gjenevë. Në vitin 1997, vim pak tek historia që ka ndodhur, ju me shpenzimet e familjes tuaj, keni organizuar pra një ceremoni për vendosjen e monumentit të herojt të në komtar Gjergj Kastriot Skënderbeu dhe keni ftuar dhe një delegacion nga Shqipëria, apo jo i shoqëruar në ato vite nga presidenti atyre asaj kohë, zoti Recep Mejdani, si dhe një grup që e shoqëronte. Dhe me sa jemi në ndjeni dhe sa kemi parë dhe pamje, sepse ka qënë pjesëmarrëse edhe televizioni publik shqiptar, madje dhe një gazetar, ka pasur një pjesëmarrje të gjerë shqiptarës në këtë ceremoni. Edhe midis tyre është parë dhe një person që ne e kërkojmë në emisionin tonë, të pak të në kështu thonë teleshikuesit. Unë ju falenderoj njëherë që jeni, keni qeni gatshëm që atë moment që ju kanë telefonuar në 12 natës, emigrant shqiptar të cilët dhe mbas, sigurisht, edhe ditë të tjera, ju keni folur vazhdimisht pra me gazetarët, keni qeni gatshëm për të na treguar se nëse në ftesat që ju keni bërë, mos ndoshta mundet të njihnit edhe një person me Ylli Malaj, ose nëse aji nuk ka qenë me identitetin Ylli Malaj, ndoshta një person të ngjashëm me të. Përgjigja që në fillim, përgjigja juaj ka qenë se nuk mbani mend të keni ftuar një person të tillë, por ja ku ju kemi sonte dhe unë do doja të më tregonit pak për këtë ceremoni, çfarë ka ndodhur dhe a keni pasur të ftuar edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Kanadaja? Me që më mi kërkon këto gjera, lejon të të bëjë si punë rektifikim, si regullim. Po, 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 pa tjetër. Tha, diqka, me shpenzime, ju me shpenzime, të bëtë këtë këtë këtë. Po, me shpenzime të familjes time, sepse me lanë në baltë. Njera, këte i kufirit dhe ande i kufirit të të rembëdhjetës. Tha, në të gjithë do bëjmë, rëndësi vlerë ka marja e lejes për të ngritur Skënderbeun. Në kohën më të keqe të historisë tonë komtare, 1997, ku ushtria u prish për dy ditë,
E dini çdo të thot për botën kjo? E në atë kohë unë luftoja për kaq vjetësh, edhe pikërisht në atë kohë e mora. I pari hero kombëtar i popujve të botës që ka hyrë në Zvicër, e sidomos në Gjenevën ndërkombëtare. Pra, ato thanë, ato përshpenzime, kur edhe puna përshpenzimet, asnjë se futi dhe orën xhep, ministra që ofshin, kush do që ofshin, as kush nuk e bëri këtë, e para. E dyta, kjo vepër, kjo iniciativë që u mund nga Solidesi, shoqata jonë Solides, deshi një luftë madhe, sepse as kush nuk besonte se do të mund të bashkoja shqiptarët. Ishte një personalitet i madh zviceran, Guy Fontanet, burr kok, që avokat që është interesuar, që ofse mban brezi juaj, mban mën, atë diktatorin e Filipinëve, Marcos. Ky i kanë nxjerr Filipinë popull 600 milion dollar, ja ka dhënë popullit Filipinës që kishte marrë diktatori. Kytë. E këmë për thasë, zoti Leka, unë më bjen keq e ftova që të në ndimonte, unë ju ndimoj me gjithë zemër, se ju të shmoj, po tha, dijeni se nuk bëndot 15 shqiptar bashkë. Merdizor, e dija këtë vërtet. Po i thash, mas një vjetë i shkova prapë, vazhdojnë të puna, zoti Filani, zoti Leka më tha, as 10 shqiptar bashkë, kur vajte në 17, më tha, kështë dëgjuar këto lajmet e Shqipërisë, tha, zoti Leka zbëndot as 5 shqiptar bashkë. E bukura ishte se unë i thash, zoti Filani, urdhë ftesëm për të ardhur atje. Si tha, urdhë ftesëm. Dhe kur shkuam atje, ku u bë inaugurimi, më fani për hollësirat, po... Jo, absolutisht janë shumë të rëndësishme, të gjithë ato. Edhe të lëshë për të lëshikuesit, absolutisht. Historisht e kombiton që përpjekje për ngritjen e prestigjit tonë kombëtar që ka rënë në pikën e vetë më të ulët në historinë e vetë, prestigjin. A i kështë shkori pari të Skënderbeu, ne vinim nga mesha që kështë bërë në katedrale, edhe me presidentin Vejdani edhe mja vitë të tjerë, nuk zhute e më më gojë, nuk po zhe e më më gojë, po dhe të tjerë, vitë të tjerë, erë në atinë, anderuan, po zhe agolin, si poet, me gjithë zinim. Po, dritër agolin. Pa ma të atje të Skënderbeu, atë avokat në madhë. Më shi Leka, zoti Leka, dhe. Unë shotha mira shqiptar bashkë. Aji, presidenti që studiu në Francë, edhe dinde për njështë. Shof mira shqiptar bashkë, po me një entuziasm. I thash, në bashkon Skënderbeu. Erdi presidenti, bën punë në tyre. Kjo që e historia. Pra, të vim të kjo. E vërteta është që organizimin e kësaj ceremonisë nuk e bëra unë. Drejtorin që kishim lënë, drejtorin ekzekutiv, doktor Lambert, a i bëri ca gjera, po organizim zyrtar, me institucionet zyrtare. Kurse me shqiptarët, unë si adilja dot, e i them ministrit Kosovës, meru një ju me ftesat, se unë smerën, do meru me ftesat e personeli diplomatik ndërkombëtar, të Gjenevës që të na vinë, në nderojnë në atë ditë ka që të shënuar për ne. U bënë nga të resa ati, se thash, do ishin, ky mos dhvi, a i mos, që që ishin grupe politike, mos dhvi këtë, do vinë të gjithë, se janë të gjithë shtënit të Skënderbeu, për mua. Qoftë kështu, qoftë ashtu, që fa do ideologijit kështë në kokë në vetë. Pra, e bëmë këtë. Por, tes pra nuk kam bërë, s'kam asë një listë e mënore në arkivet e mirë dhe kam kërkuar mos në një rrasë së shishtë ka në një ka komunikuar, erdhën nga Amerika, erdhën nga Shqipëria, erdhën nga katër anët e botës që atje për të asistuar, edhe mund këtë ardhë edhe Yudi Malaj, në qofë se do kush e ka parë. Po ka ardhë si anonim, si person, si dashamirë, si shqiptarë që do të zojë. Jo, si ftuar personalisht nga jo. Por unë që ta registroja Yudi Malaj që erdi ky, se erdi ky, asë erdi të prezentojshë. Se do kush do thoja erdi nga Amerikë Yudi Malaj, dhe në bijemi Malaj nuk ishte i pa njohur për mua. Po, sigurisht. Jo, shi që i pa njohur si Malaj, do ta kësha mbajtu në mëndë këtë mbijemën. Jo, që këtoj. Pra, për mua, ne si institutë, si Solides, shoqatë nërkomtare për zhvillimin e vendeve të lindjes, që kemi themelu në Gjenevë në 1992 dhe kemi ndihmuar Shqipërinë nga katër anët, ne themi se Yudi Malaj nuk e njohim zyrtarisht. Edhe më vjen keq që prindërve s'kam çu them. Se sonte të kemi dhe nipin e Yllit me ne në studio, pra unë ju falenderoj që ju të paktën sonte jeni duke na treguar vërtet çfarë ka ndodhur atje dhe jam e bindur që kanë qenë me interes për të gjithë shqiptarët që na ndjekin. Unë në çdo fillim e emisioni ju bëj një thirrje të gjithë teleshikuesve, sepse
Kur them teleshikues, ju bëj thirrje të gjithë shqiptarëve kudo që janë. Le të bashkohemi të gjithë, ju nëpërmjet informacionit dhe ne nëpërmjet kërkimeve tona, dhe le t'i kthejmë këta njerëz në familje. Për mua familja e madhe është Shqipëria jonë e dashur. Shumë bukur. Unë, ju keni shumë vite, pra që jetoni larg Shqipërisë dhe jam e bindur që jeni hasur, keni hasur në jetën tuaj, në të gjithë të përpjekje që keni bërë për Shqiptarinë, keni hasur shumë emigrantë shqiptarë. Jeni ndeshur ndonjëherë me shqiptarë të cilët ishin larguar dhe nuk kanë kthyer më kokën mbrapa. Pra nuk kanë humbur çdo lidhje me Shqipërinë. Ju ka rënë pra kontakti me njerëz të tillë? Që ne i quajmë të humbur. Unë kryesisht, unë jam marrë me gjëra që kisha mundësi dhe duhet të merreshe, sepse shumë të tjerë nuk kishin mundësi të merreshin. Për shumë të kritikosh Carla Del Ponte, që tha për shqiptarët atë që dini të gjithë ju, organet dhe njënë tjetër, publikisht, duhet të bëhen duke studiuar. Se si këto prelevi, ato nxjerje dhe organet dhe transferimi me rinas, me pako postale, kush ti pranon këto organe? Edhe gjyrë, ndotën, dhe ande edhe këte kufirit shqiptarët. Imazhin e shqiptarëve. Me këto gjera, ku kërkon punë. Ja marë për shumë me Gorbaqovën, ku ka bërgabim. Të dy herë që ka bërgabim, me rais një herë në parë, herë në dytë që para ishe, një thashtë këto. Edhe mbylli historinë duke më përqafuar. Unë ishe njëri më thjesht, dishe nga Shqipëria, kush, armiku i popullit, gjysë armiku i popullit. Kam qenë njerëz që kam përgjigje kundër atë dhëtim. Por kam studiuar, kam punuar shumë, që është e vërteta. Edhe, jam marë me historinë, se dikush shkruan të atje. Zoti Leka, ju shkruani për historinë, për shqiptarët mirë ndekte, po, shkruaj. Po, pavarësisht se Shqipëria ka njerëz si ju, më shpriashton të mua nga populli shqiptar, atje, por shqiptarët janë nga kafsha të njeri ju. S'ka nga thë komë të bërë njeri, në kafsh, ju s'kafsh, e njeri. Këto gjera më preokuponi mua. Mirë po, ka darë, një minutë, zotri, është kjo. Atërë e themë, zotri, shqiptarët janë ata që ju ka dhe neutralitetin juve. 500 vjetë neutralitet ka Zvicra. E këteja ka dhe nipi, gjimë bua shpatës. E këte e zgjidhi një shqiptar atje, dhe presidenti Kalmi Re, ka shkruar, edhe është dokumentuar, dhe të shkikë bëhet 500 vjetori i neutralitetit Zvicran, u bëhet sepse gjimë bua shpata, me kur bua shpata, mundi ushtrinë Zvicrane, që nuk e kështë mundi që nga Julë Qezari, 28 nësë, dhe deri në 1515, se kështë mundi asë një ushtri, e mundi kërë, e mundi kërë, dhe i bërimin Zvicrës, sepse 2 muaj mbas jetë mundi Merkur bëhe shpata, ata thanë, qëta duhet kësë sport ne të dali në për botë edhe të bëjmë nga këto luftra? Lem luftra dhe kryojmë neutraliteti. Pra, ta din mirë edhe e din Zvicranë, se këtu kam shkrimet e presidentit konfederatës, që kjo është, dhe do dali në kur të bëhet pas një vite gjusë për vjetori. Dhe i tjetër pun tjetër, në Zvicrë, për arsyet e tyre, neutralitet, mentalitet i tyre, dikush donë të qëllon të Hitleri në 38. Moris Babot është ku. Donë të qëllon të. Dështoj, e morë, ja propozuan Zvicës e thanë që ta këmbej me një punë të tyre, që që bëjnë ato shtetet. Zvicës e nuk pranoj, bile nuk e njoj t'i fare. 7-10 vjetë Zvicës e nuk e ka njohu këtë njeri. Se njohë për të toni. E në ka kriteret e vete, di, ka Zvicës, pse nuk e më njohu, nuk duham të përzim të gjera. Po pas 7 vjetë Zvicës e njohu. Atere, më t'i them, shkoj në Paris, qëlloj fati, jo fati, më dekoruan atje. Thash, për para se të dekoroni mua, Konfederata Evropiane Veteranve, do të dekoroni këtë Zvicëran që ka bërë këtë. Ata se dinim, është një akt në ndërkomtarë këtë, më dhanë atë e njojtëm Antanë Deri, shkova në Universitetin në Shatelit, u bë obelisku ti, u bë një të gjera, dhe kam një shkres të Kalmires, e cila në tregon edhe ne, do më si Zvizë, kemë bërë këto përpjeke. Ishte një president tjetër, dhe ajë presidenti tjetër, po ashtu, më shkruan, do më thënë, me këte jam marë, edhe jo me kontakt. Të shirë, në një ka qëlluar, në një shqiptarë, po më te për ata shqiptarë që kanë muhuar familjen e tyre, vëndin e tyre, e di që më jam si patriot, jo pa jo, jam patriot, adetar, mi po adetari në herë konsiderot si i kaluar kohë, në disa shtesat të shoqërisë, këtu edhe ja shtetit, më shumë një mëra, edhe atje ka,
edhe evitojnë. Prandaj, nuk mund të them që kam njohur të pjeji tipik që ka harruar shtëpi. Por, di, raste që ka të tillë, bëjnë gjëra të kësaj, por të rrallë, nuk janë shumë. Shqiptarët e kësaj rrave, të themi drejt, ajo brezi që doli, nuk e kanë harruar familjen, për mua. Mira, qindra mira shqiptarë, bjen në shtëpi atë që duhet bjen dhe mbajnë dhe njërës të duhet. Dhe në qofë se mbajt ky vend, një pjesë mirë e këti vendi, vendi tonë, mbajt edhe nga punë e këtyre, si janë të ata që arrojnë. Prandaj, me këto jam marë e nuk kam mundur. Kurse, kurse, si shqiptar, si adetar, unë djafin shemull me këtë rast, ti kur na dojgjë grekun ka të mëdhjetë, mbushet 100 vjetori të shqiptina ka 385 fshatra shqiptare u dojgjë, si shqiptare, si shqiptare, si shqiptare, si shqiptare, edhe dojgjë edhe, kam një fshat në borsh, që të fshat im, i origines, në nga borsh, na dojgjë, bërë 100 vjetori. Baba im bërë një shtëpi, pas djegjes, me qëllim që të kthejmë ata emigrantët, e shtëpini edhe arsimi, por ishte katandisu për i bret, mbasi kur erdhi demokracia. Ja, këtu ka një derë, këtu ka një shtëpi e vjetë, e në thashtë një për mbesa, urdhroni, bëni shtëpinë, diku shtonë, dhe po do shkojnë në Bahamas, po shkojnë në Bahamas, po lini, mos u shrinjosni nga Adheus, Adheus është i yni, e qoftu, u bësi u bë, arritë në tashi, se cilit këtë apartament e vetë këtu, nga këta një për mbesa, me një qikë shpenzim, edhe një investim për Adheun tonë, për Shqiprinë, po edhe një mos shrinjosje. Është patriotizmi që na bëjnë nga ndonjëherë të dalur, të dalur si themi ashtu. Ky është një mesazh shumë i mirë që mesazh për këta edhe për ata gjithë shqiptarët që edhe ndonjë shqiptar tjetër që i duhet dola unë tashi edhe të shikoj veten tim. Është e vërtetë që njeriu një herë vjen jetë, po ama vjen ne sidomos në shqiptarët, nuk shkulem, sidomos jo familjen se kemi prishur akoma. Edhe atje ku jemi, jo familje, ata çuditen me solidaritetin tonë. Ata 18 vjeç, jetë të tyre janë modern, do bëjmë edhe ne si ata, të kuptojmi. Po sot ne, një pjesë e mirë e shqiptarëve, e ruan atë solidaritetin familja. E unë jam krenar për këtë. Shumë faleminderit që ishit të bështë e knajtësi. Zoti Astrit, ishte knajtësi që sonte, profesor Astrit, që ishit sonte mes nesh, dhe unë ju falenderoj për gjithë shka, që ju nga tregua, dhe ishte, jam me bindur që ishte interesantë dhe për teleshikuesit, por në ndimua dhe dhatë mesajës shumë do me thanë se sonde për gjithë shqiptarë dhe për gjithë historinë tonë të vjetër dhe të lashtë, që jam e bindur që nuk do të kemi të ardhme nëse nuk dim të kaluarën tonë. Të falenderoj që ishte sonde në studio. Falenderit. Vazhdof që kështu, ju lënë që mbrapa, po me këto mendime që keni tashi. Faleminderit. Do ta kem kujtim këtë momentin tuaj në studion ton. Mund të uleni dhe ne të nderuar teleshikues kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Mos u largoni, sepse më njëherë do të kthehemi me rastet tona, me publikime rastesh dhe kemi nevojë për ndihmën tuaj, prandaj vazhdoni telefonatat për të gjitha rastet e pasaportave që ne kemi publikuar nga fillimi deri në këtë moment. Kthehemi më njëherë pas reklamave. Shikon birim, gjithçka ti mbjell në këtë tokë do të rritet. Por vetëm nëse punon shumë dhe ëndërron akoma më shumë. Kështu e ngriti gjyshi gjithë të fushë me domate. E filloi me disa rrënë në qiell të hapur dhe shikoje tani. Mendon se është e madhe sa duhet? Unë mendoj që ta bëjmë akoma më të madhe. Ne do të jemi krenar të mbështesim të gjitha llojet e investimeve tuaja bujqësore. Ejani në degët e BKT-s në të gjithë Shqipërinë për t'ju mundësuar rritjen e biznesit tuaj më lehtë dhe më me shumë garanci. Kredi Agro nga BKT. Risni të ardhmen tuaj. Flisni me të afërmit tuaj kudo në botë me kartën Neofon, me tarifat më të lira nëpërmjet telefonit tuaj celular. Deri në 50 minuta kohë bisede nga celulari me 500 lekë me FTVSH. E gjeni tek zyrat e postës shqiptare dhe pikat e gazetave në të gjithë Shqipërinë. Për më shumë informacion, vizitoni neofon.al. Flashing lights, flashing lights.
Jemi kthyer në studio. Të nderuar miq, jemi në transmetim të drejtë për së drejti. Në pjesën e parë të emisionit, në fakt, kemi publikuar një kronik investigative për Ylli Malaj, ndërkohë që kemi pasur të ftuar në studio zotin profesor Astrit Leka, i cili ka qenë pra një nga organizator dhe financusit kryesor të ceremonisë e cila është zhvilluar në Gjenevë të Zvricës në vitin 1997, dhe pikërisht të përvendosjen e përmendore se heroi ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Midis të tjerëve, informacionet që vinin vazhdimisht në emisionin ton deklaronin se aty mund të ketë qenë pjesëmarrës dhe Ylli Malaj që ne kërkojmë në emision. Por siç e dëgjuam pra dhe nga biseda që patëm ekskluzive sot, pra për herë të parë në emisionin ton me zotin Astrit Leka, ai deklaroi se nuk ka bërë ftesë pra një personi të tillë dhe nuk ka qenë pjesëmarrës pikërisht në këtë ceremoni. Megjithatë, unë edhe një herë do t'ju bëja thirrje të gjithë atyre që ndoqën në historinë e Ylli Malaj, ndërkohë që siç e thash, së bashku me Yllin në vitin 1971, në mars të 71-shit është larguar dhe Faik Rapo dhe motrat e Faikut sonte ne i kemi të ftuara në studio. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Unë do doja t'ju bëja një pyetje gjatë pra kohës periudhës së fundit që ju keni qenë në emisionin ton, mund të merrni mikrofonin. Ne kemi folur pra krahas historisë Yllit, kemi folur edhe për Faikun. Po. Në fakt ju keni pasur disa të dhëna, keni pasur disa informacione të cilat kanë hapur dritën e jeshile për familjen tuaj se Faiku jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pikërisht është vendosur në Washington. Megjithatë, përpara se unë t'ju them se cilat kanë qenë kërkimet tona të fundit në lidhje me këtë informacion, do doja t'ju bëja një pyetje. Gjatë kësaj periudhe, që nga momenti fundit që keni qenë në studion tonë dhe deri më sot, ka ardhur dikush ju ka dhënë ndonjë informacion, ka ardhur dikush ju ka telefonuar, ndonjë telefonat anonime, diçka më konkrete që ndoshta është e nevojshme sonte ta thoni në emision dhe ta publikoni? Jo, jo, absolutisht. Mbani mikrofonin afër sepse? Jo, absolutisht asnjë telefon. Gjithçka ka qenë heshtje si më përpara. Heshtje si më parë. Keni folur për një zënjë me emrin Ana, e cila ka qenë ajo që ju ka sjell informacione për Faikun. Kjo zonjë jetonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rastësisht vjen mbas shumë vitesh në Shqipëri dhe qëllon rastësisht të pjesëtare pra e disa të afërmve tuaj. Ju deklaron se po unë e njoh Faikun, madje kam punuar me të dhe ai jeton në Washington, është i martuar dhe ka dy fëmijë. Ky ka qenë informacioni që ju keni marrë pra nga zonja Ana. Në fakt, qëllon një rastësi e madhe të nderuar televizionistë sepse zonja Ana ka qenë rastësisht një nga të kërkuarat në emisionin ton, e kërkonte pra djali i saj dhe është bashkuar pikërisht në studion ton vite më parë. Pra në emisionin Njerëz të Humbur, ne nuk e kemi ditur se ajo pra ka pasur informacione për Faik Rapon, pasi në momentin që ajo ka qenë në studio, vite më vonë është denoncuar historia e Faik Rapos në emisionin Njerëz të Humbur, megjithatë rastësisht qëllon që të jetë i njëjti person. Ne kemi tentuar të lidhemi me djalin e saj sepse kemi miqësi dhe mbasi janë takuar. Pra nën e bi kemi kontaktuar me Orestin, me djalin e zonjës Ana. Na ka dhënë një numër kontakti të zonjës Ana në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jemi munduar disa herë të lidhim me të, por ka qenë pamundur apo jo Albano? Si kësaj jave po edhe javën e kaluar ne kemi gjetur numrin e zonjës Ana, por ka qenë pamundur që ajo të na përgjigjej në telefon. Gjithashtu edhe në rrjetin social Facebook, Aida, ne kemi dërguar një mesazh ku i kërkojmë informacione rreth rastit të Faik Rapos, por edhe për të na lënë një numër kontakti për të kontaktuar me të drejt për drejt. Por ka qenë pamundur sepse ajo nuk ka kthyer ende përgjigje. Po gjithsesi ne do ngelemi vazhdimisht në kontakt. Është një informacion që paktën është dhënë nga Oresi se kohët e fundit ajo ka pasur nuk ka qenë mirë nga ana shëndetësore, ka pasur një aksident dhe sipas djalit të saj mund të ndodhet në një spital. Gjithsesi urojmë ta kalojë sa më shpejt këtë problem që ajo pra ndoshta ka momentalisht me shëndetin dhe të shpresojmë që do të na japi pra lajme të vërteta për sa i përket fatit të Faik Rapos. Gjithsesi ju keni dhënë dhe një numër telefoni dhe na keni folur dhe për një zotri i quajtur Qemal ose siç e thrisnin Baba Qemali. Jetonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe këtë informacion kush e ka dhënë? Po zonja Ana? Po zonja Ana e ka dhënë, e thoshte. Mbani afër mikrofonin? Po zonja Ana e ka dhënë dhe ka thënë që ky ka një shoqat atje si me shqiptarët, edhe i gjën këta që janë të humbur, si themi ne këtu, ose që nuk kontaktoj me familjarët.
Ne, në atë numër telefoni, juve ja u ka dhënë pikërisht zonja Ana. Kemi, disa herë kemi tentuar të kontaktojmë, është i pa disponushëm, apo jo, Albano? Nushëm dhe numri i baba Qemalit, si që quonin. A ka ndonjë person nga familia juaj që ka folur pra me baba Qemalin, apo ka folur me zonjën Ana kote fundit, me sa jam dinin është vlaj juaj, apo jo? I cili momentalisht jeton në Belgjik, në Bruxelles. Ne mund të bëjmë një lidhje sonde gjatë zhvillimit të emisionit edhe me vlajin tuaj, të marim vesh se çfarë ka biseduar me të, dhe të shpresojmë se ndoshta sonte unë do doja regjia të më ndihmonit dhe me foton e Faji Krapës, do japim edhe një herë të dhënat Albano për gjithë teleshikuesit që ndjekin sonte për herë të parë emisionin ton dhe nuk e dim, pra nuk e dim fare historinë e Faji Krapës, por dhe historinë e yllit. Atëherë. Bëhet fjalë për Faik Hysen Rapun, i datëlindjes 9 nëntor 1952, picar Gjirokastër. I humbur më 12 mars 1971 në drejtim të paditur së bashku me të humburin tjetër i cili rezulton edhe sot e kësaj dite, Ylli Malej. Prej asaj kohe, Ida nuk dihet më asgjë si për Faik Rapun, ashtu edhe për Ylli Malejn, por duhet thënë që në familjen e Faik Rapos kanë ardhur disa informacione pas humbjes së tij. Disa persona, më saktë 2 persona, kanë deklaruar pranë familjarëve që kanë parë Faik Rapun diku. Një person i quajtur Hamit Tota deklaron se ka parë Faik Rapun në Rinës, ndërsa një person tjetër i quajtur Petrit Dena deklaron se e ka parë Faik Rapun në Hotel Dajti. Kërkoj ndjes se i përmenda emrat, por i bëjmë dije këtyre personave që nëse janë duke në ndjekur, të na telefonojnë dhe të na japin një informacion më të saktë lidhur me Faik Rapun. Albano, të ngelemi pak tek këto dy të dhëna, të cilat familjarët i kanë thënë pra gjatë momentit që ne kemi pyetur për historinë e Faikut, është parë njëherë në Rinas dhe është parë njëherë në Hotel Dajti, sepse Hotel Dajti nuk funksionon më. Le të flasim me vite. Është parë gjithmonë këto informacione janë shumë të rëndësishme për t'i publikuar, janë dhënë para viteve 90. Pra, pikërisht për të fokusuar dhe teleshikuesit për çfarë jemi duke folur dhe për këta persona të cilët Albano apo përmendi, pra këto informacione janë marrë para viteve 90. Kur Shqipëria ka qenë izoluar, dikush një person nga fshati i Faikut e ka njohur në Rinas, i ka folur me emrin e babait dhe ai është përgjigjur. Mëtej, pra këtë gjë ja u ka thënë familjarëve. Si quhet ky person Albano? Të dy ndoshta na ndjek ai, ndoshta na ndjekin dhe familjarët. Personi që e ka parë në Rinas, që ka deklaruar se ka folur me të dhe ka folur në emër të tjatit, ashtu siç ju e thata. Ida quhet Hamit Tota. I bëjmë thirrje këtë zot, i kërkojmë dije së para nëse i përmendim emrin, por kjo është puna jonë dhe është me rëndësi që ai të na telefonojë dhe të na japë një informacion të detajuar se çfarë ka parë, çfarë ka diskutuar me personin Faik Rapun. Ka qenë një moment kalimci, kalimci thjesht duam të dëgjojmë edhe një herë atë që ai ju ka thënë dhe familjarëve. Ka qenë edhe një informacion tjetër që është parë në Hotel Dajti, për kë person bëhet fjalë? Bëhet fjalë për një person të quajtur Petrit Dena. Le të shpresojmë Petrit Dema. Dema, Petrit Dema. Në qoftë se na ndjekin familjarët ose vetë ai, do t'i luteshim të kontaktonte më njëherë me emisionin ton për të na informuar pra se si kanë qenë rrethanat, ku janë takuar dhe a ka qenë vërtet Faik Rapo personi për cilin ai ka dhënë këtë dhënë, sepse këtu kemi një kontradikt. Nëse ai është arratisur në 71-shin me Ylli Malaj, atëherë familjarët kanë menduar gjithmonë se ai mund të ketë qenë jashtë të territorit të Shqipërisë. Ndërsa këto dy të dhëna, këto dy informacione deklarojnë se ky person është parë brenda territorit të Shqipërisë, një herë në Rinas dhe një herë në Hotel Dajti. Ka qenë vërtet ky person Faik Rapo apo çfarë ka ndodhur? Gjithsesi ne jemi në pritje të këtyre të dhënave informacioneve dhe një herë ju bëj thirrje të gjithë bashkëadetarëve tanë, të gjithë ata që na ndjekin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në qoftë se e kanë njohur të person, Faik Rapo dhe Ylli Malaj, do t'i luteshim të kontaktonin me emisionin tonë dhe të na tregonin pra se në të dhëna të tjera të hollësishme për fatin e këtyre dy personave, pasi familjarët mendojnë se ata ndoshta mund të jetonin dhe sot e kësaj dite dhe ndodhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do t'jemi në pritje gjatë të gjithë mbrëmjes, ndërkohë përgatisni që të lidhemi me vllajin e Faik Rapos, pra me vllajin tjetër cili jeton në Bruxelles, të dëgjojmë çfarë të dhënash ka marrë dhe ai. Dhe ndërkohë ne do të kalojmë në pra rastet e tjera që kemi përgatitur për sonte. Në fakt do të doja në momentalisht të ndalonim në një sërish në historinë e 32 Ibranëve. Sonde kemi dy familjarë të tjerë, kemi pra të ftuar familjarët e Ulci Ramës. Dhe me ne në studio është zoti Faik Rama, babai Ulcit, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zotri.
Si dhe personi tjetër është Lutfim Istrefi, familjarët e tij janë të ftuar në studio, zoti Mendul Istrefi, babai, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në fakt, unë do doja dhe njërë Benar t'japim të dhënat e këture dy personave të cilët janë ndërmes 32 dibranve të zhdukur në rrethana misterioze dhe ndërkohë regjia le të ndihmoj me fotot, pastaj do t'i kaloj fjalën familjarëve. Atëherë, sonte do flasim për dy prej këtyre 32 pjesëtarëve, djem shqiptar të humbur, pjesa më e madhe të cilëve 29 prej tyre ishin nga zona e Dibrës dhe 3 të tjerë nga Vlora, të cilët më 9 mars të vitit 1996 u nisën me një skaf në drejtim të Italisë, por asnjëherë nuk mbritën atje dhe të gjitha lajmet e mëvonshme që erdhën dhe faktet që sollën familjarët të çojnë në drejtim të Greqisë. Dhe mendohet se ata ndoshta në atë kohë mund t'i kapur nga policia kufitare e Korfuzit. Konkretisht po flasim sonte do transmetojmë fotot e Ulci Ramës, që thatë edhe ju, i cili aktualisht duhet të jetë rreth 40 vjeç, i lindur në komunën Melan në Dibër, si dhe për Luftim Istrefin, i cili duhet të jetë rreth 39 vjeç, i lindur në fshatin Ilnic të komunës Melan. Dhe që të dy, si që tham, janë zhdukur që për datës 9 mars të vitit 1996, teksa me shpresën për të prekur një jetë më të mirë, unisën drejt Italisë dhe asnjëherë nuk përfunduan atje. Sa po ndoqim dhe fotot e tyre, ndërkohë do doja t'ja kaloja fjallën zotit Faik, pra zotit Faik, ne në fakt jemi duke ju këthyre kësa historie, duke marë copza nga çdo familjar, i cili në këta 32 persona ka një të afërmin e tyre. Në rastin e fjalë ju keni djalin tuaj, pra Ulcin, i cili sot duhet jetë 40 vjeç, në qofë se jemi duke kërkuar mes të gjallëve. Unë do doja të më tregonit pak gjithë të kërkime që ju keni bërë, dhe cilat janë ato drita jeshile që ju mendoni se djemë të kanë shpëtuar. Në rast parë ju falenderoj për ftesën që më keni bërë ju dhe gjithë stafit që ju drejtoni. I e dishimin që ne ata jenë gjallë, me datë 9 jenë njësë nga Peshkopia. Dhe me datë 10 ata jenë njësë nga Vlora në drejtim të Italisë. Jemi duke parë në këto momente dhe foto në Ulci Ramës. Në kohën që ditën e dilë ka qënë, mos nga bohën, ne në thamë disa tafërmit tonë, si kur skafi ka shku drejtim Italisë dhe nuk është këthi prapë. Në këtë moment, unë bashkë me një 3 tafërmit e mi, unë njësëm drejtit Vlorës, ka qenë ora rreth 7 mas dite e ditës hënë dhe unisëm për në Vlorë. Në posta blokën e parë që arritëm në afrë Vlore, në posta blokë policie, në ndalën policia dhe në thanë nga jeni nga Dibra. Ku shkoni i ministrit për në Vlorë, se kështu ka hikë skafi me 29 Dibronë dhe kemi artë marrin veshë si është e vërteta. Policia e posta bloku në tha, e kemi marrë vesh që është njës një skaf drejtim Italisë, nuk kemi njëftime se ajo është këti dhe nuk kemi asë njëftim se ka viktima. Pasi arritëm në Vlorë në mbasë, ishte ora rreth 5 sa i mëngjesit, ne pritëm sa zbardhita dhe shkum ke vendet ku mendoshim që i strehohen gjithmonë këta refugjat që njësën drejtim Italisë. Ati shkum dhe takum shëqërusin që ka qënë pajtimaga, edhe i tham e gjetëm diku atë me një godin që strehoshin njerëzit që shkonin, dhe e piti mi tham si është puna e këtine njerëzve. Ata e dithas që kanë hikë, nuk është këthi i skafi, nuk mund t'ju thom asë një, nuk di gjoha se ku është e se si janë. Veç saj, unë bashkë me gjitha ta tre tafërmit e mi, dollë më ndë diku bregut detit dhe njëri nga këta takoj një vlonjat. Ishte një bur afrë 50 viteve dhe ki meri diku ishte marë dhe ki me trafikim të thamje se i qashin ta. Po, dhe qëfar ju tha kjo zotri? Edhe ki i tha, për qëfar keni ardh, i thamin e, i tha taj që e njështë, tha, kemi ardh kështu ka hek një skafi, ki tha pres një pak, tha se do dali unë të pisi diku me një vend, ati pisi një shok vetin, anë. Nuk matim ditarë, se me ndoshim se të nëndodhe kjo që nëndodhe i sot, që të reshim gjithmonë me shqecimet. Masi piti ki, i në thot, ata thot, kanë shku në Korfus,
Pra ne thot, dhe shkën pim kafe me i klub, edhe me i fel në Dhanisarit, që ishte i gëzushum. Pas këtinin e, mas i hikum disit gëzushum, shkun ke komisariati i Vlorës. Edhe atë na doli prap një polici ishte ke porta e komisariatit, i themi që jemi nga Dibra, kemi ardhë për të interesu për skafin e datës në dhe të thomi, se nënda ishte që unë ishte nga Dibra. Po. A i tha, e dim që ka hikë skafi, nuk kemi as një dhënë që ka viktima. Dhe bile, ka qenë edhe deputeti i Dibrës që është interesu Agron Qoku. Mas tine në tha, mos rini, se do vijemi, si me thonë, do të njëftojmë më mrapa se qishë mund ndodhe. Nga këj moment, ne i thomi pajtimit edhe unisëm për ndi, bërikëm gjithmonë me shpresa se këta do të dalin në Korfus. Masi i gumë ne... Sepse s'kemi shumë kohë televizive dhe ta mbledhin pak mbila, histori... Mbila shumë shpet. Masi i gumë erdi pajtimin mbas një 10 diqë se ndetin në Vlorë, ishte bashkë me një qetën, atë tjetin nuk me para njofi, unë një se vedin koqa se di se kanë qujtë. Kër erdi ki, do të mbidhi mësu ashtu. Erdi në tha që hapi ka pas një lokal në Maqelar, po? Edhe ki tha që ata jënë në Korfus. Epte kafe, se harri që të mira me i fjallë, edhe unë... E pyëtët se nga i keni marë, nga i kështë marë pajtimi këtë informacion? Erdi tha, në ta klupet ku pishim kafe, tha, që pishin në gjes njerëzit, ishin dhe klupet që të voglë, kështë që grumëllashin në Vlorë, tha, kam qënë duke pi kafe ka i klupet, tha, që pishim atit në gjes, dhe erdi një nga Greqia, po? Disi një i Burgosur që kështë qënë, edhe tha që ata jenë Burg Greqis. Në këtë moment, tha, këtë gjamat e qish kanë qënë atë në atë klub, i kanë thi vlenjat nga gëzimi. Nuk në tha asë se kush ishte, asë që ishte e person, edhe kjo, me fjalë, në dhatë kuptime si këta jënë në Greqi. Në Greqi. Mas ti, e kini tha me 1000000%, i pëta thanë, mame, mos në gënje, jo se ajë në patin e një fajë, se në i mori me zortë njerëzit, në shkun vetë, edhe që ta mbildi ma shpetë se e shofë se kimi rezerva kohën, nuk kimi bëne, si që kanë thonë qertë, nuk mund të foli ma shumë në adresat tjera. Po, pa tjetër, historia dje, duke i bërë kërkime në shumë... Po, të pak nashën kemi qënë ndash në ata për para që ishim, ndash të gjithë ndash i mëmë, nduke sikur nuk e në marë fare me këtë histori. U bëj apel që të merën, edhe ma shumë, ju falenderoj ju, bashkë me stafin ju, që jeni të shqetësu bashkë me ne. Dhe Hidërbucit, si dhe mos, që ka bërë një punë të zakonshme. Një të pabome. Sigurisht e kemë pas një telefonat javën e kaluar. Shumë, është interesu, sigur me qënë print i fëmijëve tanë. Në fakt, unë duat ju them, diçka të rëndësishme që njërës të humbur ka zbuluar këtë javë, është ndoshta, letë mos nëzitohemi, por është një dritje shile që ne filluam të mbledhim fakte. Javën e kaluar kemi pas një telefonat me zotin Hidërbuci dhe a i deklaroi dhe publikoi të gjitha ato kërkime që a i vetë ka bërë në shtetin grek, kërcënime madje personale që ka marrë a i dhe familia e ti, dha disa emra personash gazetare greke që kështë takuar nga televizionin Mega, sepse mendoj që dy televizionit fuqishme, Mega dhe Antena, kanë dhënë dhe pamjet. Në fakt, neve gjatë gjithsa jave kemi qënë në tentativa me këto dy televizioni për të marë pikërisht këto dy edicionet e lajmeve të këtyre tre ditve, pra 9-10 dhe 11 mars, të vitit 1996, ka qënë e pa mundur në çdo edicion lajmesh, pra të paktën të Megës dhe të Antenës, është prerë pikërisht të sekuencat e pra ardhjes e një skafi apo të një përmbytje që ka ndodhur në briqet e Korfuzit. Është folur vetëm për historinë të Aratisës së Madhe të burgosurve të burgut Korfuzit. Pikërisht, zoti Hidërbuci pra deklaronte se a ishte i sigur tashmë, kështë telefonuar në ato kohë për 29 Dibranët në komisariatin e Korfuzit dhe një shef i komisariatit pra ishte përgjigjur se ndodhe në policinë e portit. Presim nga momentin në moment të vinë. Kur i kështë telefonuar më vona, gjithë shka e kishin mohuar. Ne filluam kërkimet dhe Benar do t'ju japi pak më vonë cila ka qenë ajo dritje shile që ne jemi duke u kapur fort dhe duke kërkuar dhe të nderuar teleshikues. Këtu dua t'i bëj apel të gjithë organeve kompetente të shtetit tonë shqiptar. Është ndezur vërtet një
një dritje shile për ekzistencën e këtyre personave. Pse? Sepse kanë folur ndërkombëtarët. Çfarë kanë folur? Benard, çfarë kemi zbuluar ne? Sonte ndoshta e publikojmë për herë të parë, por është ky është një fakt zyrtar që është publikuar dhe nga mediat e huaja. Atëre. Atëre në fakt familjarët patën thënë më përpara që është publikuar në gazetat lokale, shqiptare në atë kohë, një lajm si pas të cilit i referoheshin një organizatë ndërkombëtare që hithë dritë mbi fatin e 29 shqiptarve të arestuar, fatit dhe cilve nuk dihej në Greqi. Dhe në fakt, ka qenë pikrisht Gazeta Albania në fund të vitit 96, në dhjetor që ka publikuar këtë shkrim, por ne kemi gjetur, si thuash, originalin nga e ka marë burimin Gazeta Albania të kohë kujt i është referuar. Dhe ka qenë pikrisht organizata botërore mbi mbrojtjet e drejtave të njerëzit, Human Rights Watch, e cila në raportin vjetor të saj në monitorimin për të drejtat e njeriu që i kishte bërë shtetit grek për gjatë vitit 1996, kishte vërejtur se edhe fjalë për fjalë ka të shkruar këtë gjë. Greqia ka një numër të madh të punëkërkuesve të huaj, shumica të cilëve nga vendi fqin Shqipëria. Në gusht, autoritetet greke ndërmorën një fushat masive për të kapur dhe dëbuar emigrantët ilegal, fushat kjo e treta për gjatë 3 viteve të fundit. Si pas organizatave lokale për të drejtat e njeriut, rreth 7.000 shqiptar u kapën dhe u dëbuan, shumë prej të cilve janë ankuar për keq trajtime nga policia greke dhe rojat kufitare. Dhe këtu vjen dhe pjesa pikrisht që flet për ngjarjen në fjalë. Si pas Greek Helsinki Monitor, 29 shqiptar kanë humbur që nga muaj i mars 1996, ku thuhet se ata u arrestuan nga policia greke. Pra, organizata botërore Human Rights Watch, e cila merret me të drejtat e njeriut në të gjitha vendet e botës dhe në raportin vjetor të saj për vitin 1996 të publikuar në janar të 97-s, ka vërejtur dhe ngjarjen e marsit të vitit 1996, ku është raportuar se 29, të paktën 29 shqiptarë janë arrestuar nga policia greke dhe që atëherë rezultojnë të humbur. Pra nuk dihet fati i tyre nëse janë në burgje, të kthyer, të mbytur, të vdekur, nuk dihet asgjë. Në fakt, ky është një lajm i mirë, sepse është një fakt zyrtar që ne më në fund e kemi gjetur. Deri tani unë kam pyetur familjarët, është folur për një telefonat që është bërë në një radio, Radio Arza në Maqedoni. Kjo radio është mbyllur dhe në një farë mënyrë kemi humbur burimin. Ka pasur shumë persona, ma di edhe një nga familjarë që unë e kam pasur të ftuar në studio ditë më përpara, më ka thënë se unë e kam parë lajmin vetë me sytë e mi në televizionin Mega dhe Antena, por këto lajme faktikisht janë zhdukur nga këto dy televizione dhe nuk kemi të pamundur të gjejmë ato publikime, dhe sonte jemi kapur për herë të parë nga ky lajm zyrtar i bërë nga kjo organizatë botërore e mbrojtjes së drejtave të njerëzit. Është një lajm që ne na tregon që këta 29 persona janë arrestuar në shtetin grek. Se çfarë ka ndodhur këtë etutje me ta? Le të shpresojmë që do të na ndihmojë shteti jon për gjetjen e këtyre personave. Ne do të vazhdojmë, unë ja kam dhënë fjalën deri në fund, derisa të zbulohet e vërteta. Shumë faleminderit. Por sonte unë jam e bindur që si ju, edhe kemi dhe babain e pra personi tjetër Lutfim Istrefi, zoti Mendul Istrefi, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Është një lajm që ndoshta në një farë mënyrë dhe ne na ka ngrohur dhe na ka gëzuar, sepse për herë të parë publikohet fakti se këta persona kanë shpëtuar dhe janë arrestuar nga policia greke. Kjo e publikuar zyrtarisht pra në një organizatë mjaft serioze dhe mjaft fuqishme ndërkombëtare për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Zonja Aida, ju faleminderit. Ju dhe bashkë me stafin tuaj. Me thonë drejtën, kjo është një historie gjatë e fëmijëve tonë. Ashtu si që tha edhe ki Zoti Faik, ata janë nisë bashkë me djalin e vllajt, djalim, janë nisë me datën 8 në mbazdite nga fshati, kanë shku në Maqellar, kanë pas motrën dhe tjune, kanë shku, kanë qëndru ke motrën ime, edhe tjenë ma afer për nesit mi fjallë që i këshim bë biseden ma të, jo me pajtimi, po ma tjeti me Sefedinin, Sefedin Koqin. Edhe në gjesta, qo në gjest, i përcjellën e nepi ime i djali motrës, i përcjellën i vetën në
fugon. Dhe nisëm për Vlorë. Mikrobus, edhe unë nisëm për Vlorë bashkë me këta të tjerë. Paka shumë historia është e njëjtë, apo jo, që mos përsërisim, por ka ndonjë të veçantë në historinë e djalit tuaj? Tani të veçantë unë, mbasi kanë shkuar atje, unë nuk jam azhinuar, nuk jam mjaftuar me fjalë që çka sigurt ka shkuar kia atje. Nuk jam të përsërit fjalët e këtij, po unë mbasi doli lajmi që djemt janë Korfus, unë mora rrugën e shkova në Maqedav. Atje takova pajtim magën, jo se vetin koshin. Pajtim magën. Pajtim maga ishte në klub, u futa me nipin tim aty, edhe më thotë, ki është pajtim maga, unë nuk e njifësha për vete, unë e kisha, e nësi rreth miku, me thonë drejtë, po unë nuk e njifësha si person. Edhe u afrua ti ke pim një kafe, ne e pyta, unë i thomë, unë si është punë pajtim. E fëmijëve tonë, tha, fëmijët, tha, janë nisë me skaf, tha mu, mes nasë, në orat 2 e gjyse sa, edhe kemi mbajt lidhje, më tha mu, kitë është, kemi mbajt lidhje, tha, dhe me farë vendi, tha, me milje, kujtë nësë që nuk më kujtohet me fjallë disansa, edhe për momente, tha, u shpot lidhja, për momente u shpot lidhja. I thomë, si u shpot lidhja me njerë, tha, u shpot lidhja. Po pas një sinjal, as një gjë, jo, tha, as një sinjal. Po, tha, me siguri, tha, ata, du t'jenë Korfus, më tha mu. Ka qënë edhe një pima t'i, edhe unë me to. Pra, dhe njëherë dhe juve ja upohoj faktin se ata mund të kjenë në Korfus. Po, po, po. E pyetët se nga e kështë markë të informacion, nga e din të pajtimi se ata? Unë nuk ja kërkova, me thonë të dur, nga jo që u gëzova, se nga që morëm lejme, se morëm lejme për para, fillon të shko ke PTT-ja, ke poselegrafa e Maqellarës, e në të bisedu familjartë me njërzit të afrëm që ishin një tali, se si është njarja, ka në rrita gjeja, s'ka në rrita, si është puna, kemi në nërët vona me fjallë të lidh me Italinë, e pa mund, me nuk e pjas një version me fjallë i sakt, që ata ka në rrita, po s'ka në rrita. Gjatë gjithë tyre viteve, ju keni marrë në një lajmë tjetër, apo paga shumë të njëtën histori dhe të njëtën gjodini dhe juve? Me thënë drejtën, gjatë gjithë tyre viteve, ne nuk kemi marrë lajme, nuk kemi lidh me fëmit tonë, por lejme kësho jo zyrtare, kemi marrë që jënë burke, jënë këte, jënë ndemi fjallë, ashtu si që përmende jo, edhe duke u bazu kjo antene, zoti Hidrbuci, gjerasin ta falenderoj, me thonë drejtën nga zemra, se aj, ka bë, ka bë, ka bë, ka bë, ashtu si që, po, si që është mi fjallë, si që i takon një Dibrani, ose shqiptari, ma më me thonë. Benard, po, këtë diçka tjetër për të shtuar, po? Edhe, unë u lutëm të gjitha to persona që din sa do pak, një diçka, ta majnë të telefon të ngrenë, të folin, na apin sa dhe qoftë një gjë, një shenë, një gjë, mos ngurin me fjellë. U lutëm shumë, gjithë familjarve. Do t'jeni tëftuar dhe të tjera në emisionin tonë, emigranteve, ku do që tjenë, ku shtë ndje vetën që jo shqiptarë, dhe të shpresojmë të zbulojmë të vërtetën dhe të marrim vesh ku ndodhen këta instalim persona. Benard, ka diçka tjetër po? Shkurtimisht do që ndërë ke dy momente kyçe ke kjo histori. Si ka mundësi që u morë vesh aq shpejt, flasim për vitin 96, që u morë vesh se çuditërisht këta persona pas kanë mbritur në Korfus, ku në të vërtetat e ishin nisur drejt Italisë. E para, e dyta, duhet të dim se nuk ka asë një të paktën të jetë bërë prezent familjarve, asë një raport zyrtar nga ana e policis, e themi gjithë në mënyrë zyrtare, ku të jetë shënuar se është evidentuar largimi një skafi në mënyrë ilegale drejt Italisë apo drejt Greqisë. Dhe e treta, të paktën nga gjithë biseda që kemi patur me familjaret, ata na kanë deklaruar se në biseda me personat të tjirë në Vlorë, të cilët merresh me organizimin e kalimit të këtyre personave drejt Italisë me skaf, nuk kanë komunikuar atë natë në radio me ta. Ndërkohë që zotris që sa po foli, i është pohuar nga zoti Pajtim Aga, i cili ka qenë një ndër organizatorit me radio. Sepse ndoshta kjo është mangur për shkak se nuk di se si të, nëse mund të athemi, nëse nëzitohemi, se si u gjetë kufon më base e të ndjerit të qoku në brigjet e Italisë. Si komunikuan, dhe më pas është edhe i dyshim të fakti se si
një postoblok policie, që ditrisht e kishte marrë vesh që në hyrje të Vlorës dhe i kanë ndaluar zotrin kur ata kanë shkuar rreth gati 2 ditë më mbrapa, më pak se 2 ditë ndoshta, e kishin marrë vesh, e kishin thënë që po, është vërtet që ka ikur një skaf dhe thuhet se është në Greqi. Ndoshta këtë më mirë mund të na i thotë vetë zoti Pajtim Aga, nëse ndjek emisionin tonë. Vetë zoti Sefedin Koçi. Unë do të doja e ta ftoja të telefononte me në këtë emision të na tregonte se çfarë ai di dhe çfarë ka mësuar pra për fatin e këtyre 29 personave. Është shumë i rëndësishëm, pra, ajo që ai do të na tregoj, atë që ka treguar dhe familjarve, atë do të donim të na tregonte edhe ne. Në fakt, ne do të jemi në pritje, por sot lajmi që ne publikuam është shumë i rëndësishëm, sepse është një fakt me cilin ne mund të kapemi dhe të ndoshta të drejtojmë edhe organet kompetente të shtetit tonë për të marrë vesh të dhëna të rëndësishme për fatin e këtyre 29 personave. Vetë pra, ky informacion tregon se ata kanë shpëtuar dhe janë gjallë dhe janë arrestuar nga policia greke. Do të vazhdojmë pra me historit të tua edhe në ditët në vazhdim, gjithsesi ne do të presim deri në fund të emisionit se çfarë lajmi apo informacioni do të kemi këtë mbrëmje. Do të kalojmë tani në një rast tjetër, i cili na vjen nga Kosova. Do të kalojmë tani në historinë e Hysni Gjeloshaj dhe Janula do të na japi të dhënat e tij. Pra, për kë person bëhet fjalë? Hysni Gjeloshaj i detlindjes 8 shkurt të vitit 1975 i vendlindjes komuna Mitrovic. Kosovë ka humbur kontaktet me familjarët në muajin shkurt të vitit 2010 nga qyteti Kentit, Angli. Sonte kemi të ftuar në studio babain e tij, zotin Fazli Gjeloshaj. Mirëmbrëma, zoti Fazli, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se gjej. Sonte është hera e parë që ne publikojmë pra historinë e djalit tuaj, i cili sot duhet të jetë 39 vjeç dhe ka lindur në Mitrovic të Kosovës, apo jo? Në shkurt të 2010-s ka humbur çdo kontakt. Si është historia? Si ka qenë ky moment i humbjes së kontaktit? Ju falenderoj juve dhe gazetarëve të gjithë. Ju lutem regjia më ndihmoni me foton e Hysni Gjeloshaj. Hysni jeton që 15 vjet në Zvicër. Këtu në Angli. Edhe kem pas kontakt gjithë mund me ta. Kur thoni në Angli, në çfarë qyteti im duke ndjekur dhe fotën? Në Sevenoaks, në Londër. Në Londër, Keni pas kontakte të rregullta? Po, çdo dy javë. Po, çfarë ndodhi në shkurt të 2010-s? Cila si ka qenë telefonata e fundit? U mthirri, edhe tha kësmet pej zoti, me të parin po vi të shtëpia. Edhe na e pritëm, edhe asë u lajmëru ma, as kur gjë heq, as telefonat, as i ka dëshu ka ti i kënë vetë, valla jë së po dim kur gjë për ta, nuk po dim. Edhe tjetër në djale kam, a i në hëllë, sit, është nalë, e ka dënëncuar në polici. Zhdukjene e të vlajt? Po, edhe i kanë thonë policia, valla, nësë s'kejmë punë, se së pas ka, kë problem së pas ka po kur gjë, se me kohë diqë kam i... Ne kishim pas këtë shënime. E kuptoj. Në qovë se të shpresojmë që ajtë jetë shëndoshe mirë se kjo është kryesorja, në qovë se të ndje këson të qëfar do t'i thoshje? Jo thoshtë që t'ka shqiptar në Evropë, në Angli, në Francë, në Zvicër, kur dhe që t'janë, dhe t'lajmërojnë, s'pa këtë këtu në të vëshë, Në emisionin tonë. Po, në emisionin. Gjithsesi ai disponon numra tuaja të telefonit pa tjetër, që mundet t'ju thirrje edhe nga nëse është shëndoshe mirë. Le të shpresojmë, ju keni bërë denoncim dhe në policinë angleze, aty ku ai ka humbur çdo kontakt. Dihet nëse është nisur, ka ndonjë informacion në qoftë se ka dal nga shteti anglez? Kemi ndonjë të dhënë? Nuk i ka dhënë djalit kur gjë hiq. Asgjë. Jo, e kom dënëncuar Mitrovic, këtu në polici. Po? Në ambasadën angleze në Prishtinë. Po? Mas një muajve në kanë thirë, ka thonë, nuk kemë, valla, kur gjës. Kur fari informacionës. Atërë, sënë të publikohet për erë të parë dhe një regjia më ndimoni me foto në Hysni Gjeloshaj, letëzojmë dhe njërë të dhënë atë... Gjeloshaj i datëlindjes 8 shkurt të vitit 1975, vendlindja komuna Mitrovic, Kosovë, ka humbur kontaktet me familjarët në muajin shkurt të vitit 2010 nga shteti anglez, nga qyteti i Kentit. Do të jemi në pritje të informacioneve, keni diçka tjetër për të... Gosht është... Pra, keni... Zënë gazetarë, e lindin me 8-8 gosht. 8-8, pra 8 gosht të vitit 2010. E lindin... 2010.
Në çfarë viti ka humbur? Në 2010. Në 2010, në 8 gusht. Në shkurt. Shkurt. Po. Në 8 shkurt të 2010-s. Po, mos. Nga Londra ju ka telefonuar prapër herë të fundit dhe ju ka thënë se do të vinë në Kosovë. Nuk ka ardhur dhe që nga ai moment nuk dihet më fati ti. Kur fali thjesht s'kem pas as me telefon as. Jemi duke ndjekur foton, ju bëthire të gjitha tyre që na ndjekin nga Anglia, e sidomos nga Londra, në qoftë se kanë njohur Ysni Gjeloshajt, të kontaktojnë me ne, na tregojnë se çfarë ka ndodhur me të, në qoftë se na ndjek vetë Ysniu, do të luteshim të lidhej më njëherë me emisionin ton për të lidhur me familjen. Po, ka diçka? Zotria mi fjali cili ka humbur, ka jetuar në Kent, të pakën nga adresa ka jetuar në Kent, është në qytet Kent, tjetër, nuk është Londër. A, është në qytet tjetër, jo, larg Londrës. Me po, në 2005 ju keni qenë e keni vizituar. Po, po, po. Okej. Okay. Atëherë do të jemi në pritje pra për të dhëna dhe informacione nga gjithë shqiptarët që na ndjekin nga Anglia dhe të gjithë ata që kanë njohur Ysni Gjeloshaj, i cili sot duhet të jetë 39 vjeç dhe është me origjinë nga Mitrovica e Kosovës, ka humbur kontaktin me familjarët në shkurt të vitit 2010 nga Anglia. Do të jemi në pritje deri në fund të emisionit për çdo informacion që do të vi sonte për të. Dhe të nderuar miq, në këto momente kalojmë tek një histori tjetër e cila do të na çojë në rubrikën tonë Ironia e Fatit. Me ne të ftuar në studio pra do të kemi zotin Nikoleskaj, por përpara se të tregojmë cila është historia e tij, ndjekim një hapësirë shumë të shkurtër publicitare. Mos u largoni sepse kthehemi më njëherë me një histori krejt të veçantë dhe unë do doja pra ndihmën tuaj. Kthehemi më njëherë mbas reklamave. Unë mund të fotografoj vetë jetën sa hapem mbythit. Të shkarkoj gjithë universin në një çast. Unë jetoj lirë. Kjo është jeta ime. E ajo, merë fuqi me Samsung Galaxy S5 dhe Vodafone. Përjetoni shpejtësinë e lartë të internetit 3G të Vodafone me 12 GB internet 3G bonus për një vit. Samsung Galaxy S5 me ofertën më të mirë, vetëm në dyqanet Vodafone. Vodafone, power to you. Jemi kthyer në studio. Të nderuar miq, pra ndodhemi në këtë transmetim të drejtë për së drejti. Do të kthehemi tani në rubrikën tonë Ironia e Fatit dhe zoti Niko Lesko e kemi të ftuar në studio. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zoti Niko, përpara se ne të bashkëbisedojmë së bashku, le t'ju tregojmë teleshikuesve cila është historia juaj dhe pse ndodheni sonte në studio me ne. Të nderuar miq, pra ndjekim insertin dhe kthehemi më njëherë. Një shprehje thot se e vërteta është bie e kohës. Për Niko Lesko nga qyteti i Bilishtit, kjo thënie duket se zëvend më së miri. Ai ka ardhur në jetë në datën 22 korrik të vitit 1950 në maternitetin e Korçës. Më njëherë pas lindjes së tij, ai transferohet në shtëpinë e foshnjës po në këtë qytet, aty ku qëndron deri në moshën 2 vjeçare. Më pas Nikos i buzqesh i fati. Jeta për të ndryshoi. Në vitin 1952, ai birësohet nga një çift i quajtur Hysni dhe Fatime Lesko, të cilët jetonin në qytetin e Bilishtit.
që prej atij momenti, jeta e Nikos vazhdon normalisht dhe ai u rrit si gjithë bashkëmoshatarët e tij. Familia e cila e birsoi i fali shumë dashuri dhe lumturi. Vetëm kur ishte 10 vjeç, Niko mëson nga bashkëmoshatarët se ishte një fëmijë i birësuar. Për momentin nuk e besoi, por më pas këtë fakt ja konfirmuan edhe prindrit e tij birësues. Shpeshherë Nikun e mundonin pyetje të shumta, si kush ishin prindrit e tij biologjik, pse ata u larguan prej tij. Këto pyetje janë bërë shoqëruese gjatë gjithë jetës së tij. Në vitin 1968, Niko njihet me një vajzë e quajtur Marika dhe mbas disa muajsh kurorzohet me të. Nga kjo martesë ata lindin 3 fëmijë, 2 djemë dhe një vajzë. Edhe pse jeta për Nikun ka vazhduar normalisht dhe me plot surpriza të bukura, ai kur nuk ka rreshtur së kërkuari gjakun e tij, nënën e cila e solli në jetë. Nga hulumtimet e shumta të tij, ai nuk ka mundur të gjejë diçka konkrete. Prandaj, mbas 63 vitesh, ai i është drejtuar emisionit Njerëz të Humbur për të kërkuar origjinën e panjohur. Pra ja ku jemi sonte, në këtë insert dëgjuam pra e historinë tuaj. Ju keni lindur në 22 korik të vitit 1950. Në Bilisht të Korçës. Në Korçë. Në Korçë, brenda në Korçë. Pra kjo është paka shumë historia që ju dini për veten tuaj, pa. Apo jo? Unë do doja të më tregonit pak si ka qenë fëmiria juaj. Dhe kur keni marrë vesh për të parë që keni qenë në fëmijë birësuar? Unë kam jetuar në shpinë e fëmijës 2 vjetë. Që në 22 korik të 50-ës edhe kam darë më 17 qërësor të 52-qit. Më kanë marë prindit. Birësues. Jeta ime dhe më zënë që është duke rritur mosha, duke kuptuar çdo gjë, po jo pejnë shkollës, në zënësit. E kuptuar, për shokët të klasës. Ti nuk e ke nënë këtet, nuk e ke baba këtet, ti e kështu, ti e shu, dhe më dhe me, në moshën 10 vjeqë. Si shumë i preku në momentin kër e dëgjova këtë, të së dinja gjëhun. Vete në shpi, a i them, nërës të dytë. I them, e nërës, ti ishë puna ime, këshu, këshu më thonë fëmijët, shokët. Ka që nëna mbeti si shumë ngushtë, zdinte si të ma shprente. Unë tha isha e smurë, tha, dhe kur të linda aty, tha, nuk isha në gjendje, tha, që të të mbanja, tha, të bënja shërbim, tha. Edhe të kam shper në shpinë e fëmijës, tha. Unë për moment e besova. I bje dokumentave, pak më vonë, vitet i kinë rritem, i bje dokumentave që të shikoja qarë kisha unë, në ku ishte babaj e nëna ime, e vërteta. Pra filluan dyshimet me... E, filluan dyshimet, në atë ko regjimi bëndet saj nuk kishte këto apsira të ashishme. Po. Edhe mbeti si e mbyllur kjo punë. Zyrtarish unë kisha një isha Niko, zyrtarish. E kuptoj. Po me bjemri të mamasë të dytë. Kur, në qëfar moshe ju morët veshme në fund të vërtetën? Pra, ja u tregoj vetë në na juaj bërësuese, apo jo. Prej ture nuk mësuat? E një marjo, jetovi me mua me lanërë, nda më thënë, kur vdicja ja isha unë 24 vjeqë. Kurse baba i dytë vdicjë me përpara, me ladhidit. Ju jeni martuar, keni kryuar familjen tuaj, dhe kur keni filluar për herë të parë të kërkoni rreth në nështu e vërgjitë? Në emision të... Përveç emisionit tonë. Pra, kur keni filluar më përpara unë kam kërkuar njëri kur para se të shko një ushtar, në më thënë më 68, në 69, në gjej këthilën, në përmjet një shoku në degën ushtarake, të Korçës, qasë më 68. Edhe aju më dha këto të dhena, që ti tha nuk i ke prindrit, originale ata, po je i birësuar. I birësuar. Ku janë prindit, ku si janë, tha unë nuk di gjithë. Por, gjende mbeti enigme kjo punë. Përveç prakti shoku tuaj që ju ka thënë këtë informacion, ka pasu në intentativ tjetër pra...
Një tentativë tjetër, gruaja u interesua më shumë, se edhe fëmijët filluan u rritën, e ndjen edhe ata fëmijë që çfarë do bëjmë me babin, ata u interesuan më shumë se është një kohë e zgjatur për mua. Vitet kalojnë dhe vitet kalojnë dhe fëmijët u bën shkaktar që unë arriva që të bëjmë dakord me emisionin tuaj që juve një emision e mrekullueshëm për të bashkuar dy zemra. Faleminderit. U nuk nisem pra asnjë lloj interesi ta kërkoj mamën ose babin kush që dalë. Unë dua që t'i them nënës mama. Kaq me këtë gojë. Asnjë lloj interesi, unë kam krijuar familje time, janë tre fëmijë të martuar, janë jashtë shtetit. Unë jam me gruan në shtëpi, kam një pasuri. Domethënë të kenshme. Jetë normale. Normale, unë punoj, gruan e kam pensioniste dhe jetojmë për bukurinë. Po më mungon vetëm kjo që nuk them dot mama. Niko, pra, ti din emrin Niko Lesko atë që të kanë dhënë prindrit të blyësues. Niko ka qenë në themeltare. Niko ka qenë gjithmonë emri juaj? Po. Kur më muar këta, më avunë emrin Plumb. Duke ditu që prindrit e dytë... Pra, emri juaj, pra, në basë pirësimit ka qenë... Zyrtarisht, isham Niko. Zyrtarisht. Po. Publikisht, në bilisht, nisha Plumb. Plumb. Në ushtri, në tëra, në veprime që të tikatat, Niko. Po me bjembri muzikante, jo Lesko. Lesko në e muarëm në vekë si bëmë kartat për në Greqi, e vëmë emri Lesko, që ashtu e këmë të prifti. E kuptoj, e kuptoj. Ju, pra, kur shkonit të rishni certifikata familjare, të trungut tuaj familjar, gjithmonë keni... Kyembri. Kyembri, jo, të paktën për prindrit tuaj, keni gjithmonë prindrit birësues, këto kanë qënë... Qa? Të dhënat që ju keni pasur, pra ju nuk dini fare se si mund ta ketë pasur emrin nëna juaj biologjike. Tash të dhëna, siç ja dhash gazetares, ato të dhëna, morëm një certifikat në përplasuar dokumenta në Itali, po? Që bëm bashkim familjar me djalin e madh. Dhe gruaja i tha domosdoshmë pa një ashtu, i tha unë bëj certifikat për plumbin, tha. U punoj se e në prefekturën tonë, qytetin e Bilishit, jo thonë sa ato certifikat me këtë që më kërkon ti, tha. I bje regjistrave, kjo e nëzirë, me kam Niko, thot, edhe kjo që i diversuar, thot, me datën ka që ishe kini të rekomanduarive, pra ndaj tha, unë do të japë certifikatë vetëm me këte emrë, tha. Êshtë të birësuar, pra. Po. Me emri Niko. Niko, po, po, sigurisht. I tha, zonja, tha, po, qofte bërë, tha, na jep edhe një kartë, në ndimovi, në këtë akt, yren e që më ka dorëzuar mamaja, edhe aktin, datën që më kanë marrë. Është deklaruar ndë një emër? Jo. Në nësue biologjike? Ta shi, kur u verifikua një më një, në më thënë, në mënyrë shoqërore, në prefekturën e kohës, në gjenëm të civile të rejti, në të prefekturës, me një shoqëri, në më thënë, po avukatja, kjo që vajza, nuse nuk e di, shok pas shoku, sa do të ndimojun, më tha një shoku tim, që unë punoj mekanik me maqina. Më bëra një ndërë, sa do të... E tin të histori time. Unë kam një mbesë, tha. E imbin të kësaj avukatet, unë nuk arriva ta mësoj. Kjo vajtë për dëshirë në esaj të lante e borgjën dhe zazra që une... Po, se s'ka rëndësi shumë këto, po, qëfar ju gjeti? Ajo gjeti, në më thënë, me këtë akë që mora nga bilishti unë, korrespondon të emri Antoneta Amano. Antoneta Amano. Po është isha shkruajtur unë Niko, po pa bjembër, pa atësi. E kuptoj. Ta shi, mund tjetë 100% kjo, a mund tjetë, po unë e duam të vërtetën për juve. Nëse është kjo, ne nuk e dim, por do të këthemi sonte në 22 korik të vitit 1950. Pra, në qytetin e Korçës, një zonjë, ndoshta ka qënë Antoneta, nuk e dim se si ka qënë emri saj, identiti saj vërtet, ka sill në jetë Nikon. Dhe mbas 63 vjetësh, apo jo, ju jeni sonte duke kërkuar nënën tuaj biologjike. Po. Duke kërkuar rënjët tuaja dhe identitetin tuaj të vërtet. Po. Apo jo. Është një boshllëk që ju ka shoqëruar gjatë gjithë jetës, apo jo. Unë shpresoj që sonte të na ndjekin të gjithë ata persona që din të vërtetën, dhe sidomos ajo zonjë e cila quheshe Antoneta, në qofë se kjo ka qënë emri saj i vërtet. Në fakt, ne kemi filluar kërkimet dhe pikërisht duke u marrë shkas nga këto të dhëna që ju keni dërguar në emisionin tonë, kemi filluar kërkimet për një zonjë me emrin Antoneta Mano, si që ka thënë... Mano ka shumë kërës. Po, sigurisht që ka shumë, dhe Seda në këto moment do të na japi pra gjithë kërkimet që ne kemi bërë dhe ku jemi për momentin, Seda.
Paj, da, atër, në momentin që ne morëm historinë, Nikos, kemi filluar kërkimet. Kërkimet e para janë në rrugë zyrtare, në shtëpinë e fëmijës në Korçë, për të vërtetuar në bazë dokumentave që nëna e tij e ka lënë pra fëmijën dhe në regjistra themeltar. Mirë po, fatkesisht nuk kemi marrë dot një përgjigje zyrtare nga shtëpia e fëmijës në Korçë, sepse dokumentat në vitin 1997, shumë prej dokumentave, nuk ekzistojnë më. Janë ndjegur, janë marrë nga dosjet përkatëse. Por, kërkimet tona vazhdojnë dhe në rrugë të tjera, në gjendjen civile, në duke kontaktuar dhe me kryetarin e komunës. Përpara se të shkojmë këtu, Seda, atëherë ngelim pak tek shtëpia e Foshnjës në Korçë. Duke marrë shkas nga të gjitha dosjet që janë të ndodhen në këtë institucion, pikërisht dosja me emrin tuaj nuk figuron, apo jo? Ndoshta jo vetëm kjo, por siç na thanë dhe punonjësit e këtij institucioni, janë dhe dosje të tjera të cilat janë të zhdukura, kanë kaluar shumë vite, kanë ndodhur shumë pra ngjarje në qytetin e Korçës dhe fakt keqësisht që edhe dosja juaj nuk ekziston. Të paktën kështu na janë përgjigjur zyrtarisht nga shtëpia e Foshnjës në Korçë. Megjithatë ne nuk kemi ngelur këtu, kërkimet kanë vazhduar dhe vazhdojmë më tej, Seda. Atëherë, me të dhënat që vetë zoti Nikon na dha për nënën e tij biologjike, që mendohet se nëna e tij quhet Antoneta Mani, ne kemi filluar kërkimet për këtë person, për të gjetur një zonjë me emrin Antoneta Mani. Ekziston vetëm një zonjë me këtë identitet, pra emër mbi emër. Nuk e dim nëse është mbi emri i saj vajzërisë, i martesës apo ndoshta mund të ketë vënë dhe mbi emër të personit me të cilën ajo solli në jetë dhe fëmijën e saj, por me emrin Antoneta Mani është vetëm një zonjë. Mano. Po më fal, me aktualisht 39 vjeç. Është shumë e vogël që është pa mundësi të ketë me dhënat e. Me moshën time mund të ketë 45 vjeç. Po, është siç e shikon zoti Niko është shumë e vështirë. Pasi dosja nuk ekziston, por jo e pa mundur. Unë kam besim dhe shpresën më të madhe e kam tek teleshikuesit që ndjekin emisionin ton, sepse ajo mund ta ketë po. Para dy vjetë me gruan e ve, që dhe gruaja është më interesuare, kalovi në Korçë në zonën Mitropolia. Po. Në mësën, kurim për e stadiume, bën majta se rez Moravës, a është lagje. Po. Edhe mori, do më thënë, vera dhe porta aty, unë duaj një filan, emër, filan, emër, filan, emër. Edhe vajti në një farmaci, të lagjes që janë të që farmacitim. Edhe i tha këshu, këshu. I tha farmacisa, tha unë, emri di gjuarë kjo, tha Antone me Tomano, tha se vjen i meri lache, ta. Këtu, tha, po, ka në një muaj, tha, një muaj gjusë nuk kam qeni, tha, se përon të e buri, këtu, tha. Nuk e dita që i ka marri lache, ta, si ka marri, kur i tha, nuk e dita unë. Po, këtu, ka vajtu, të thane të asajtë, më të tej kalovim gruaja në një portë të teatrit. Në më dhënë, kureshtë, ja, dollë një grua, i tha gruaja ti, më tha, dua filanken, tha, se kam një porosi, da më dhënë, me... Po, për ta... U, tha, tha, unë vira ime, tha, këte emër, kishë po bjemër, mano, tha, jo, tha. E, për mirë, kjo, tha, falem dhejtë, zonja. Gruaja, da më në mori, në më dhënë, pozicion për të zbritur posë, në to rrugë të ka dremta. Po. Kjo grua ta si që doli që u prezentua me zonjën, kjo gruaja kalovi me sfond, nuk e shikon të atë gruan, kjo. Kjo gruaja mori në rrugën më lartë për nga kampi punëtorve që përbëm të si. Po. Edhe yri një portë diku 10 metra, 15 metra lartë portë të saj. Kur u kthej gruaja për kuriozitet, dyshovi këtu në mëzën. Kjo mund të këtë qëndë rastësisht në gjitha të ju nga që keni... Nuk janë të vërteta. Sigurisht, nga që kishit të angthin dhe keni menduar se mos ndoshta e ka njërë dhe ka shkuar... Jo, plasem neve si kërkime këshumë, jashtë kurseve tuaja. Ndërkohë që Seda pra mund të vazhdosh me kërkimet e tjera? Atër, kërkimet të në vazhdoj me mbiemrin Mano, duke u kapur të paktën tek të dhëna që ne kemi. Me mbiemrin Mano kemi gjetur në qytetin e Korçës. Janë shumë familje me këtë mbiemër, ashtu si që tha dhe zotëria. Ne pjesën më të madhe të këtyre personave i kemi telefonuar, nuk kemi arritur të gjejmë ende një zoj me ka pasur me emrin Antoneta, por që nuk korespondonin në datë lindjen e tyre. Po, e thamë këtë. Duhet pasur parasysh se da të kërkojnë ndjesë, por për gjithë teleshikuesit që na ndjekin, kjo histori ka ndodhur 63 vite më përpara, pra Niko ka lindur në vitin 1950,
zonja Antoneta, nëse ka pasur emrin kështu Mano, mundet të ketë krijuar familje, mundet sot të jetë me një mbiemër tjetër, megjithatë familjarët e saj, të gjithë ata që e kanë njohur, të gjithë ata që njerëzit e saj më të afër që kanë ditur historinë, unë shpresoj sonde të ndjekin emisionin tonë dhe të na ndihmojnë me informacione. Pra, do doja dhe një herë të ktheheshim Seda në datën e lindjes së Nikos. Dhe pikërisht ka qenë data 22 korik 1950. Ka lindur në qytetin e Korçës nga një zonjë që ai mendon se mund të quheshe Antoneta. Në vajzërinë e saj Antoneta Mano. Ka qenë ky emri dhe mbiemri i saj vërtet, ne nuk e dim dhe kjo është arsyeja pse sonte zoti Niko ndodhet në emisionin ton dhe ne jemi duke ju bërë apel të gjithë juve që jeni duke ndjekur emisionin ton. Unë edhe një herë i bëj thirrje njerëzve të afërt të Antoneta Manos, e cila në vitin 1950 në 22 korrik të 1950-s ka sjell një jetë, në jetë një djalë dhe ka quajtur Niko. Nuk e dim nëse ajo është në jetë apo jo, Niko, sepse kanë kaluar shumë vite. Megjithatë, çdo gjë pra mund të jetë mundur në këtë botë. Unë shpresoj që neve të na vinë lajme për të dhe shpresoj të na tregojnë të vërtetën se cila ka qenë historia juaj dhe cila ka qenë familja juaj e vërtet. Seda, ka diçka tjetër për të shtuar? Po, diçka të fundit doja të shtoja. Kërkimet tona vazhdojnë dhe në qytetin e Durrësit, pasi vetë zotëriana ka thënë se ati i dërguar një letër nga qyteti i Durrësit, ku shkruan të me pak fjalë se ishin pjesëtar të familjes së tij. Ne kemi filluar kërkimet dhe me gjendjen civile për të vërtetuar nëse ekziston një zonjë me këtë identitet, ende nuk kemi marrë një përgjigje, por shpresojmë që këtë javë të kemi një informacion sa më të saktë për këtë. Do të jemi në pritje, Niko, deri në fund të emisionit, por jo vetëm kaq, unë shpresoj që edhe në ditët në vazhdim ne të zbulojmë diçka të vërtet për historinë tuaj. Ndërkohë ke diçka për të shtuar? Do të jemi në pritje atyre. Do doja të pyesja gazetarët, dhe gjatë momentit që ne ishim duke folur për historinë e Nikos, a ka pas në një telefonat të rëndësishme pikërisht për këtë histori? Pak më përpara, le të shpresojmë, telefonat janë duke rënë, të shpresojmë që një prej tyre të jetë për ty, Niko. Pak më përpara më thatë se ka ardhur një informacion për Faik Rapon. Atëre, më thonë se ka qenë sugjerim, nuk është se kishte informacion konkret. Gjithsesi, folet i Alban, po. Ishte një sugjerim për këtë rast të tilla, nuk ishte informacion konkret për Faik Rapon. Atëre, do të jemi në pritje, unë kam besim të këtë gjithë ata që ndjekin emisionin tonë sonte, dhe në këto momente do të ambyllim me historin e Selim Hysenit. Një histori të cilën ne kemi prezantuar dhe javën e kaluar, na ka çuar në rubrikën tonë Kthim mbas vitesh. Sonte me ne në studio është zoti Etem Hyseni, mbrëmja Etem, mirë se ke ardhur. Në fakt, ne kemi pritur nga momenti në moment këtë mbrëmje të kishim një lidhje direkte me Sokol Braj, bashkëpunëtorin tonë në Izmir. Ata janë duke u marrë me kërkime. Gjithsesi, unë do doja t'ju bëja një pyetje gjatë nga java e kaluar deri sot. Keni pas të një telefonat, apo ka ardhë dikush t'ju lajmëroj, pra për në një lajmë të cilin ju nuk e dini, por që kanë marrë shkas në basë publikimit? Mund të merë një mikrofonin, sepse më thonë nga regjia i mikrofon nuk ju punon, mund të marrë shë mikrofonin e dorës? Gjatë gjithë kësa jave kam që në kërkime një fjalë për situash patriot të mi, si nga Arpica, e Çamris, edhe Volës, që janë shumë të moshuar, dhe dim diçka për rëjnë të nënës time, edhe babaj tim. Të ashti, unë i bëj një thirje disa personave që janë të lapsit dhe të penës, që shkruajnë dhe romane, që din shumë për rëjnë të nënës time dhe babaj tim, të pak të në të najapi mundësi për emrat e vlezërve të mines. Dhe aty do të kemi diçka të mund të... Nëse ke dëshirë të publikosh sonde ndonjë emër atit personit që jemi duke i bërë apel, mund ta bësh këtë, sepse ke vëmendjen e gjithë teleshikuesve. Ai është një njeri i afër mimi dhe ndoshta edhe na dëgjon, e di vetë se kush është. Një herë tjetër unë do t'ja bëj. Të shpresojmë që ai pse jo, nëse di diçka, të jetë ai që do të lidhë ju me pjesën tjetër të familjes. Dhe unë kam pyetur disa herë dhe ai më thotë që nuk mbaj mend. Mua unë i them që si ka mundësi një njeri kaq i zgjuar që ti mbledh gjithë pleqët e Çamris në një klub dhe ju tregon me fjalë vitet e vegjëlisë dhe nuk ban me fjalë pjesëtar të familjes së nënës time, do të thënë të nënës babaj, që ka mundësi kjo, ai nuk dihet. Atëherë unë prandaj i bëj apel
që ky person dhe shokët, si tu ash, miqtë e ti, miqtë e ti që dindit nga arpica dhe nga bola, që e njofin nënën dhe babain tim, të thonë diçka. Për pjestarët e familjes së nënës time, që ndodhe në Turqia aktualisht. Po, të shpresojmë që ajit në këtë ndjekur sonde dhe këtë gjuar apelin tuaj. Ndërkohë që ne kemi qënë gjatë gjithë javës në kontakt të vazhdushëm me zotin Sokol Brahaj, i cili bënte kërkimet e ti në Izmir. Kemi menduar sonde si do të kishëm një lidhje me Skype me këtë zotri, por ai është duke u marrë. Kam kërkuar në përmjet internetit dhe komuna që tha zoti në fjalë, ato janë emra, tashi janë kthyer në emra restorantesh dhe në emra supermarketesh të mëdhenj. Po, sigurisht, sigurisht, ka ndryshuar, megjithatë Sokoli është duke bërë një punë të rëndësishme, ndërkohë edhe gjithashtu dhe bashkëpunëtori jon më i vjetër, zoti Kadri, pra Limani, i cili ndodhet në Stamboll, gjithashtu dhe ai është vënë në dieni pra për historinë. Edhe për problem kam qenë në kontakt me një njeri që e njoh fun, tha që do të jap ndihmë. Kur u formua shoqata detare Çamëria në Ipriti, ajo është, më duket se është kryebashkiake, është zonjë. Po, po. Dhe tha do të jap numrin e telefonit që të kontaktoj zonja Ida me stafin. Unë thash faleminderit, edhe dje dhe sot me fjalë jam ngritur që në orën 6:30 për ta takuar këtë person se ikën shumë shpejt në punë. Dhe nuk munda me një fjalë. Shpresojmë që ta siguroni këtë numër të lidhemi me këtë zonjë, se ndoshta edhe ajo di diçka më shumë, por gjithsesi bashkëpunëtorët tanë atje janë duke u marrë me historinë tuaj. Ndoshta në ditët në vazhdim do të kemi diçka më konkrete, ndërkohë që telefonat vazhdojnë të bien dhe ne duhet ta mbyllim në këtë moment emisionin. Kemi ardhur në fund kështu, do të doja të më bënit një prapër mbledhje të gjithë informacionit që kanë ardhur të mbrëmje. Më thon nga regjia që s'kemi kohë për më të rëndësishme. Seda. Po, kemi marrë disa informacione për një zonjë e cila jeton në qytetin e Korçës, shpresojmë që të jetë ajo. Të shpresojmë, ndoshta është lajmi mirë, Niko. Edhe për sa i përket Aljosha Pashaj, të cilin ne publikuam javën e kaluar, vazhdojnë kërkimet për çdo të re që ne do të grumbullojmë, do të verifikojmë, do t'ju njoftojmë gjatë emisioneve në vazhdim. Diçka tjetër të rëndësishme, shpejt e shpejt, Benard. Për zotrin i cili kishte humbur në Angli, që ka humbur kontaktet, ka një informacion që vjen nga Kenti. Nga Kenti? Po. Të shpresojmë që është vërtet informacion shpresdhënës për fatin e Ysniut, përse herë të parë sa unë të publikua, gjithsesi do të verifikohet, kemi diçka tjetër. Shpejt, sepse duhet ta, Dorina. Do të bëja një thirrje për gjithë lëshikushit për zonjën Sanie Dega, 47 vjeçar nga Mar Gegaj e Tropojës, e cila që prej datës 26 prill të vitit 2014 figuron e humbur për familjen e saj. Janë të lutur gjithë persona nëse e kanë parë sepse policia po bën punën e vet duke kërkuar, po ende pa patur një pistë konkrete. Gjithashtu janë hapur disa pista të reja që mendohet mos ndoshta është larguar në drejtim të Kosovës ose Maqedonisë. Të gjitha këto pra janë të vakta, policia vazhdon kërkimet, në fakt ka pasur dhe raste të tjera të programuara për të publikuar sonte. Nuk na arriti koha, ky emision është live dhe çdo gjë që këtu zhvillohet pra merr zhvillime nga më të ndryshmet, janë shumë papritura që ndodhin gjatë emisionit. Gjithsesi, unë jam e bindur të gjithë familjarët do të mirëkuptojnë pra kërkimet tona dhe publikimet e gjitha rasteve, të cilat do të bëhen edhe gjatë ditëve në vazhdim. Të gjithë ju që dëshironi të jepni informacione, të kontaktoni me ne, mos harroni, keni postën tonë elektronike. Në të mund të dërgoni informacionet tuaj se dhe faqen tonë zyrtare në Facebook dhe këta numra që shikoni në ekran, por edhe numrit celular, pra në të mund të dërgoni informacionet janë në dispozicionin tuaj gjatë gjithë javës. Kështu e mbyllim këtë mbrëmje, unë ju falenderoj shumë për vëmendjen, për bashkëpunimin me ne, takojmë javës që vjen, deri atëherë natën e mirë dhe mirupafshim.